themi sërish së bashku, e ka radhen pra rubrika e çajit, ju tashmë e dini që unë çajin zakonisht e pi me miqtë e mi. Fillimisht Alisa me miqtë, të do shkojmë më vonë edhe të janë miqtë, inshallah na vinë këtu në studio. Aktualisht, momentalisht me mu është një aktore e cila sonte do të japë një çfaqe në teatrin Dondona, Albulena Kryeziu, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Urdhna pije çajin, rubrika është që të pijmë çaj së bashku e bisedojmë kështu si gratë. Pak muhabet më atë letë, faqja ku qka edhe e ka pak emnin si me qenë diqka lidhur me ta shëthene. Po, i ka dy kuptime që edhe kënë pysi njerës që da shfaqja është unë e thëmë ku qka nalëna se zakonisht e keq kuptojnë, është gjithmona e tendenca po na qëllimisht e kemi bo këtë titull, vetë ekipi kur kemi vendos qëfar titull, kur kemi vendos në fillu shfaqja në fakt, kemi qenë një natë për qefi dolem gjysa ekipës së shfaqjes kalume me Lisi Strata. Edhe apo dalim shoqnishi, dolem edhe hajde po fillojmë po bëjmë një shfaqje, meqense në atë kohë vjet, po foli për vjet. Nuk kishim ndaj angazhim ndaj projekte dhe tham apo fillojmë i bëni shfaqje. Po e bëjmë shfaqje. Shfaqja kishte edhe Elmazën Nurën edhe tekst shkruesem, edhe me Kosën Biraj. Po, pikërisht me Elmazën edhe me mentorin, edhe pse mentori ka ardhur i fundit në ekip, po megjithatë ai ka bënë një punë jashtëzakonisht të madhe me përvojën e tij, mas pas me bagazhin e tij që ka në shkrim të teksteve, po si ide na ka lind me Elmazën të thon, hajde pi bëjmë tri aktore që nuk kanë punë, të njësë për problemeve të aktoreve, problemeve tona që i kemi. Edhe njona për aktoreve në shfaqe, Gjellun Klerentina Ademi tha, po tha, mirë, na e bojmë shfaqen, tha, po na dojmë e ditë kush, ku, qka, edhe në përthëm, qka, ku, qka, edhe që atë u vendos titulli shfaqe, se ma ndej, prej qësa ideje ka evoluu shumë, faktikisht njerë ka fillu si një shfaqje feministe, po në fakt më ndim murë trajt komplet tjetër, po që kjo është e bukla, e evoluimit të tekstit, kur teksti fillon më shkru ndryshe dhe del diçka tjetër, se shkojtu për punu. Zakonisht nismat për çfarë do lloj aktiviteti të teatrit tonë, e dinë edhe shikues, me siguri mos e kena lodhë me ato që nuk kemi buxhet dhe nuk kemi buxhete. Po zakonisht nismat të kësaj natyre shkojnë zakonisht me shoqëni, edhe duke ndajt në tavolinë, mu më pëlqen gjithmonë një iniciativë e tillë. Çfaqja pra bëhet në Dodona. Dodona gjithmonë i përkrah artistët apo pajtoshën. Po Dodona gjithmonë është një alternativë shumë e mirë për krejt, të fillu prej studentëve deri te aktorët edhe më të vjetër edhe sërë përmendet Dodona dhe aktorët e vjetër ndini nostalgji për të se shumica kanë fillu hapat e parë aty, sidomos para luftës, teatri Dodona ka qenë, si me thonë, qerdhja e vetme artistëve kosovarë shqiptarë. Ka qenë një dritare, cila ka po reflektu me të vërtet shumë edhe ka punu shumë aktorët në atë kohë, edhe pse papagesë, sa të kena shumë problem me punu papagesë, po në atë kohë ka punu. Aktorët vazhdojnë me punu papagesë, edhe pse është pun ma shumë pun pasioni sësa pun fitimi, sidomos aktorët e teatrit edhe aktorët e filmit nëse flasim. Kur jemi te televizioni, atëherë televizioni është krejt diçka tjetër, po sa i përket filmit edhe teatrit ende punohet me honorare qeshallake që po me gjithë ata jemi të knaqen, edhe pse punojmë ashtu, është diçka e shpirtit tonë, e bojmë për zemrën tonë, për knaqësinë tonë, edhe nuk na pengon edhe jo unë, për shumica e aktorëve, kur ka një ofertë për një film ose për një rënë teatër, kur nuk pysin sa është honorari. Kur kanë në ofertë për një serial ose në emision televizive, atë edhe pyetja parë është sa është honorari, se këto dy tjerat janë definitivisht diçka shpirtënore. Ti kthehemi sërish shfaqjes se do të flasim për honoraret edhe për atë për pagesat në përgjithësi, por gjithsesi do të vazhdoj të flasim pak për shfaqjen. Në fakt ti me tri kolegët e tua edhe mentor Zymberaj keni bënë një punë të mrekullueshme sepse shfaqja me sa e di unë i shpërblyer disa herë. Po, prej fillimit, prej premierës, kur është dhënë shfaqja, pat një sukses shumë të madhe dhe pat një bujë shumë të madhe dhe e kemi pas çdo javë në teatrin Dodona, po pas vitit të ri e patëm një shkëputje për shkak të udhëtimeve që i ka pas
profesori mentore dhe nuk mujtë me majtë që atë kontinuitet, se e kishim gjithdo të martë. Sonte e kemi, për shkak që ne së luthtojmë dhe nuk mujtë me majtë në orarin që janë su publiku me arë gjithdo të martë me pas shfaqje. Shfaqja Kuqka ka marë pjesë në shumë festivale. Festivali parë, dalja e parë e shfaqjes ka qenë në Vjetë, në Qershor, në duket, ose Korrik, ku kemi shku në Lituani, një vend shumë i lartë, një gjuhë, një kulturë krejt tjetër, ndryshme pitonës, dhe qka ka qenë ma e pështira, ka qenë se shfaqjen nuk e kemi pas me titrime. Tash e kemi, po atërë nuk patëm ri, të sa po e patëm dhënë premierën edhe s'patëm rimi për këthy shfaqjen anglisht, po me gjitha të... U përgatitëm në një farë forme, disa pjesë shfaqës i përgatitëm në anglisht, vetë në. Kënë një improvizime, po me gjitha ato pjesë të kyqe, i thëshim në anglisht që puna publiku me pas një ide se që ka pëndodhë në atë shfaqës. Êshtë teksti pa njërë për ta, është ndryshe si kur t'i shko një shfaqës Shakespeare që e din komplet... Shfaqën edhe të përgjën lu në gjuhën tanë... Po, është gjuhët të atret edhe kuptohet. Po, kjo shfaqje, e cila përkon me problemet tona, atje ishë paksa pa mundur, nëse nuk i jepshe disa indikacione se qëfar pëndodhë. E ne e bëm këto shumë mënyrë aty për aty pa naj përgatitje shumë të madhe, po me gjithë aty publiku e priti shumë mirë. Festivali tjetër ka qenë Gjakov, Komedia Fest, ku... Sala ka qenë e stërmbushur dhe Duart Rokitjet nuk jenë nalë për një 15-20 minuta kemi pas ovacionin në salë se është pritë shumë mirë dhe drejtën me thonë isha pak skeptike se si do t'a presin në Gjakov, se në Gjakov din me qenë shumë ishë një publik pak ma pikanta si më thane, ka një shije pak ma ndryshe din me lëshu shfaqe nëse nuk i pëlqen po Kur të nesërëm në kom dalë në Gjakove dhe njerës të nalëshin rrugë dhe kanë kërku prapë shfaqen, shpresej që i kom premtu që kom i qu, shpresej që kom e mujtë me mrimi organizu me qu atje. Ishte një, për kretë ekipën, ishte një ndjenë shumë e veçantë kur e ki njimi vetë për para edhe... Satisfakcioni i se cilit artiste, besoj që është publiku është faktikisht satisfakcioni i vetëm që i jepet të njerëzve të cilit merren me art, duke marrë parasysh që Kosova gjendet në një krizë të thellë ekonomike. Artistat nuk janë njerëz të cilët mundën me bëj punë tjetër, ishte shumë e vështirë për ta edhe e kuptoj plotësisht se sa domethën se është ai ovacioni edhe kthimi i publikut, ajo dëshira e tyre edhe Duart Rokitjet janë shumë kur mos ju dhimin të nderuar shikues Duart Rokitjet për artistat, kur mos ju dhimin se ata janë vetmit energjitë e cila i mohon artistat në skenë, janë Duart Rokitjet e juaja. Unë zakonisht shpej në për premiera, duke qenë se jam eftume, edhe zakonisht premiera mungojnë Duart Rokitjet. Mungojnë sepse publiku është pak ma i spikatun edhe vinë njerëz të cilët janë të prirur që të kritikojnë. Janë pjesë, dhe më thënë janë njerëz të cilët i takojnë artit edhe një gjithmonë kajnë asi pengesa për njëni tjetërin, gjithmonë kajnë asi fjale edhe asi po qeshje, nën qeshje, tutje. Kështu që taj kohë gjatë Lena që nuk shkojnë për premiera bashkë për këtë arsye. Po, në është ta, se di, une e marrë më tepër si defalmim profesional të aktorëve, regjisorëve në përgjësi se organikisht dvjen kur e shet dikon edhe thu unë i kësha bo që shtu, pëse është pjesë natyrës aktorëve, natyrës regjisorëve cilët nuk mujnë pa e shple ato që ka e mendojnë edhe arti është relative dhe kur nuk mundet dikush me thonë që këj ka bo mas mirën ose këj ka bo mas keqë, gjithmonë mundet me pas diçka shumë të mirë, mundet me pas diçka shumë të keqë, po për që ato unë e mendoj që regjia është autor, nësë koncepti regjisorial është autorial edhe pse të ne shpesh nuk e konsiderojnë si tillë, po unë e besoj që regjisori është autor edhe të ke fundit. Sidomos kur flasim për kësi lloj çfaqes, nuk flasim për çfaqet të cilat janë të bome në përtan botën. Po, definitivisht regjisori është autori i çfaqes edhe ai e ka një ide dhe unë mendoj që jetojmë në një vend të lirë ku liria e shprehjes mbrohet me legjë dhe atëre liria e shprehjes së mendimeve të regjisorit do të thotë shumë. Për ato tash secili mundet më shprehë më thon ka asi raste kur
njerëz flasin një gjuhë ashta jo shumë të mirë kur vin plemira, po unë zakonisht mundona mi përcjell se të në shfaqje që jepet edhe nuk e lëshoj asnjë, sidomos kohëve të fundit se di që më ka ikë në shfaqje, për shkak që du mi respektu punën e secilit prej kolegëve, e di çfarë kushte punojmë, e di në cilat rrethana punojmë edhe për ato unë shkoj edhe respektoj. A më pëlqen, a nuk më pëlqen, atë edhe o qashtje imja, po me gjitha ta ju rrej se cilit për punën që ata e bojnë. A me ndonë që ka një kritik të mirë fillë të teatrit në Kosovë? Kritik? Të flasim vetë për teatr, po. A pasysh se jena të folë për shkoqë? Nuk e kemi traditë. Fakt keqësisht se kemi traditë kritikën teatrore, po kove të fundit pishot disa tendenca, janë disa njerës cilë nëse kisha cik dramaturgun Arjan Krasniqi, gjithmonë i ledzoj kritikat e ti dhe e kom një farë besimin kritikën e ti, kur a i shkruan diçka për një shfaqje, unë e di që a i definitivisht e ka një kritik shumë të mirë fillt ndaj asaj shfaqje, e di që nuk i merë shumë personale, nuk ka asgjë personale në kritikat e ti. Do të mi pasë edhe kritika, do të mi pasë parasysh që punojmë në kurset të vëbekta. Po. Shfaqja Kuçka ti e lun një rol të kuj? Këto janë tri aktore, të trijat bashkëtojnë edhe do me thonë Gjuna, Aurita, Gushri, Florentina, Ademi edhe Mentor Zëmbiraj edhe unë. Këto trijat janë aktore, Aurita është një aktore, e lun një aktore pak ma në mosh, unë e lun një aktore të gjikun 30 vjetë moshës mesatare, le themi ashtu, dhe Florentina e lun një aktore të moshës re. Edhe se cila daloj njona për tjetërës për ka mënyra mendimit, jetojnë bashk, po entuziasmit gjithësësi, jetojnë bashk, duhen, po në dashni që kanë mës veti ato dhe urehen, dika ju del uretja mës tyne, së është ndoshta, është njerëzore, janë konkurencë mës vete dhe gjithmonë kush është ma e mirë, këtë rast e kemi kush është më madhështolja. Mentori hynë shumë bukur në këtë shfaqe, kyqet shumë bukur si një postjel. Kamere që ta fokusoj këtë... Po, mentori është postjel i cili e bja një porosi dhe është taj shalmi shfaqes, definitivisht është motori shfaqes, aj që e manë komplet shfaqen është mentori. E pas taj është Florentina, unë dhe Aurita. Aurita e lunë një aktore shumë të këndshme që jetën me ëndra. Po që koha i ka kalu, unë e luaj rolin e një aktores e cila është shumë arrogante, jo pse ka qenë, po jeta dhe rrethonat e kanë bo me qenë arrogante. Florentina luaj një aktore tre e cila është entuziaste, përgatitet për audicione, kur nuk hek dol, për kundër neve dyjave që na, edhe pse merrem folim për aktrem në shfaqje, një falë formë shijet që na kemi hek dol për asaj pune. Po është shfaqja përpos që trajton dhe me thonë problemet e aktorve, ajo në faktikisht është në rënj trajton problemin e komplet shtetit ku na jetojmë, vetëm pse figurativisht aktorët janë pjesë e këtij shteti. Besoj që mesazhi i juaj do të arrijë te publiku, pa marrë parasysh se në qëfar rëthana keni punu, ju nese pra po usoni për një tjetër festival. Po, nese, në fakt, nese janë, nuk kërtojnë për në festival, po janë ditët e kulturës gjermane. Shfaqja janë bëhet në Frankfurt International Theater Frankfurtke, nuk më kujtohet adresa, se nëse dikush e ndjek i kshaftu, dikush për i bashkëdhëtarëve tanë, shfaqja është ejte në ola 8, edhe në cilin qytet? Në Frankfurt. Në Frankfurt. Përveç Frankfurtit ne kemi qenë edhe në Rumania, atje kemi fitu një çmim prej festivalit dhe ishte knaci shumë e veçantë se një shtet i cilis na ka pranu ende, ne shkum edhe fitum çmim, për neve ishte definitivisht një fitore shumë e madhe. Përpos Rumanisë që kemi fitu qmim, shfaqja ka fitu edhe në ditët e komedis në Preshev, festivalin e komedis në Preshev i ka marrë tri qmime, ka marrë Mentor Zëmbiraj aktori ma i mirë, Florentina Ademi aktoria ma i mirë dhe regjisorja ma i mirë ka marrë Elma Zenura. Po.
në Felizaj, në festival Felizajt mentore, ka fitu prapë shumë në aktori ma i mirë, dhe në Strumic kemi qenë, po në Strumic nuk kemi marrë shmim, po kritika ka qenë shumë e mirë, fatmirësisht e kemi regjistru ato debatin që ka qenë të nesër me në pas shfaqjes edhe me një vend si që është Strumica që është në kufi me Greqin edhe është faktikisht është Macedonia të edhe me pas një asi kritiket mirë nga ka befasu për të mirë edhe neve se nga pritën shumë mirë po për Strumicës nga ka në hapë shumë dyr për festivale tjera për shambë në Rumania kësi rezultati Strumicës tash njësë shkojmë Frankfurt, me 18 nisëm i për në Turqi, në bursa të Turqis, me pot njëjtë në shpaqje. I ka dikun 7 festivalet, 8 festivalet që po bohen, që po thënë kje shpaqje, shpresojmë që ka me pas jetë hala ma gjatë, kemi edhe ftesa tjera për festivalet tjera, ta shohim sa di që kemi edhe sa ftesa për në Ljubljanë, Slovenië dhe në Bulgari, po se di sa do të mujmë imbudu shpenzimet financiarisht, po se festivalet zakonisht imbulojnë akomodimin, po udhëtimin gjithmonë e pagun ekipa. Teatri Dodona jo gjithmonë është në gjendje me imbulu ato shpenzime. Gjithashtu, kësaj radhe për shambull nga ka mbështet Ministria Punëve të Jashtme për udhëtim, po që për Turqi për presim nëse do të nga mbështes dikush udhëtimin, nuk di se si do t'ja bëjmë. Po gjithmonë po kemi kësi probleme, kësi të lashe, po tendenca jo në është shfaqja me hecë mësë monal. Ljubimi më i mirë i çdo shteti është për mes teatrit edhe sportit edhe une uroj që ju të gjeni fonde, pra që të merë një pjesë në të gjitha festivalit të cilat faktikisht i njëftu edhe dhe të apelojët të gjithë aktorët të gjithë artistët të tjerë se sa faktikisht nuk është shumë e fështirë që të arrihet nëse ka vullnet të mirë që 4 njerëz ose 5 njerëz me gjithë elmazë e nurë në cilë në respektoj shumë janë mbledhe dhe ka imbojnë një qfaqe e cila faktikisht po përfaqëso e po përfaqëson Kosovën të jasë në gjysën e botës. Po, ashtu është një iniciativë, po. Kultura është ambasadori më i mirë gjithmonë, kultura, teatri, sidomos kur e kini teatrit të zhvillon, atëherë mundesh densisht më paraqit para botës me një teatr, pa nuk definitivisht është kulturë e përgjithshme të cilat secili shtet investon, po uroj që edhe shteti jonë të investoj sa ma shumë në teatr se kove të fundit diçka ka mbet pak ma zbet teatri. Nuk po është e mjaftueshme, nuk e di çka ka ndodhur, u kriju një fal vakumi, po përshpresoj që të hapen edhe qytetet tjera me teatro, se nuk janë të funksionu, fatkesisht po funksionojnë me një shfaqje ose dy në vjet maksimumi, po është gjuna se teatri Gjakovës, teatri Prizreni, teatri Mitrovicës, teatri PES, janë kon teatro që kanë pas një tradit, tash një falforme është zbe ajo tradite, po uroj që është reflektimi gjendjes së përgjithshme ekonomike në vend. Na folim kaq për shfaqjen, unë juftoj të gjithë shikues të nderuar që të shkoni sonte në teatrin Dodona në orën 8 apo 7:30. Në orën 7:30 ta shihni me patjetër shfaqjen kuç ka, është shfaqje komedi e besoj që kam ju pëlqyer të gjithëve. Po ashtu edhe juve të cilët jeni në Gjermani, sidomos në Frankfurt, është gjëna që mos shkoni edhe të shihni shqiptar të cilët vinë që të prezantojnë Kosovën atje, pra në teatrin, se në cilin teatr mund ta gjeni në internet, besoj që nuk është ndaj të lashe. Lena, ka që ishte për shfaqjen, unë do të doja që të flasim pak edhe për pjesët tjera të punës tënde. Unë të njofë si një aktore e cilë angazhosh bajaki shumë thrasin njerëzit apo angazhon vetë vetën? Se di, ka njëherë angazhojnë vetë vetën, si që është rosti shfaqjes që sa po faljëm, vullneti mirë në kashti me bune shfaqje t'ilë. Po, mënej që është edhe rezultati punës time si studente, unë e komponu shumë të studentët tjerë, të studentët e filmit, të studentët e teatrit, ku shumica kolegve më kritikojshin se më të shimë pëse po shkanë më punu pa pale, po ljodhë është unë e komponu shumë pa pale si studentët dhe mas, po unë e di që kom qenë
e le edhe për përvojën teme më kanë bëjt edhe filmat edhe shfaqet që kom luajtë studentat. Sidomos studentat e filmit për mu kanë qenë një përvojë jashtëzakonisht e mirë se më kanë mësu aktrimin para kamerës edhe nuk e kam më problem atë punë edhe si duket mas këtë asoj punë të lëshme që kom bo dika ka fillu në ardhë, në shprehje. Puna është energjia, nuk kup korë, dikur reflektohet, sepse një regjisor, nëse sot është student, mund më qenë mas 4-5 vjetë shumë i famshëm, edhe nëse ke një marrëdhënie të mirë edhe një korrekcie, besoj që ajo gjithmonë shpërblet. Sepse sado kudo komuniteti i artistave në Kosovë nuk mund të jetë aq i madh, sepse na kena popullsi pak. Po. Edhe gjithmonë jemi në veti, unë e njoh si një artiste e cila gjithmonë është angazhuar në për filma, në për besa dhe reklama, ki pas edhe seriale të ndryshme. Çka është angazhimin tonë në televizion? Televizion kom fillu prej 2008-ës më saktësisht, kur kom fillu me serialin e parë, Spitalix dhe Lexi në qytet, me dy seriale paralelisht bile plët më pëtë shënë qysh, po mund është mja dalë më dytë paralelisht, po nuk di as vetë qysh, ja kom dalë në banë atërë, po ja kom dalë në banë shumë mirë. Pastaj kom vazhdu në Macedoni, me një serial në Alsat Macedonisë dhe pastaj në televizionin komptar, më të vë, televizionin komptar i Macedonisë. Aty kam qenë për 2 vite e gjysë, shumica e shqiptarëve të Macedonisë, kur përmendet ai serial krejtë e dinë se e kanë po, ka qenë i vetëmi... Ka qenë shumë shikun. Ka qenë shumë i shikun edhe ka qenë i vetëmi produkt shqiptarë edhe ata se cilje gjejke vetën edhe normalisht që nëse në Kosovë jenë bo shumë seriale dhe kemi shumë qka prodhimeve ndolla, ata nuk kanë pasat shumë edhe ne kemi qeni grup trive cilë të kemi punu atë seriale, kemi punu me shumë dashuri edhe njerës e kanë dasht, për 2 vjetë gjysë sa ka zgjatë, ka qenë shumë mirë. Vazhdova më ndi me serialin ose Amir në sezonën e parë. Aty kanë qenë dikun 10 epizoda ku ka marrë pjesë. Edhe ajo, edhe ai bashkëpunim ka përfundu, tash jam me një serial tjetër që nuk e kam prej producentave nuk guxoj me dhon shumë informacione, por pas që kam e fillu së shpejti, është një telenovel, dram, një histori dashurie, edhe ta prisim se çfarë do dalë aty, kam rrotë kryesor, edhe ta shohim se si kanë me prit publiku. Pa tjetër e besoj që do të punoni mirë, sepse edhe përvoja tash më kartë dhe edhe tregu faktikisht është filtru nëse mund të flasim për një aspekti, sepse ka im përfundu shumë seriale, ka im fillu shumë treja, edhe afërsisht e kena mësu atë taktin se qka do publiku jo vetëm te, po të gjithë na që punojmë televizion, kur të flasim të pagesat, pse është gjithmonë dallimin mes filmit, televizionit edhe dramës. Pse edhe vetë dhe pak ma parë që në televizion gjithmonë pyetet për honorar? Mendoni që është ma komercial apo është ma lehtë marrë të parët? Në fakt, emisionet televizive, serialet, zakonisht janë ma komerciale për vetë formën se si prodhohen, për vetë kohën se sa i kushtohet, automatikisht delin pa që ajo komercialja, së është diçka që bëhet për biznesa dhe është këtë në regull, jo pëse nuk ka investim artistik, po me gjitha ta nuk ka që investim artistik sa ka një film i gjatë, ose qoftë edhe një film i shkurt, për shembullun e pata rastin para një muje e gjysë, e kom gjiru një film 5 minut, po qaj film 5 minut, në ka marrë 3 ditë kohë, kështu që nëse filmin 5 minuta gjelën për 3 ditë dhe nëse një serial që i ka 35 minuta gjelën për 12 orë, atëherë dukë shumë dalimi ma i madhë, dhe në atëherë dhe ti si aktore e ndryshe, ki ndryshe, perceptim ndryshe, se faktikisht këtu nuk ki shumë kohë me menu, se shkon një javë, dy javë, ki për zdo javë që dush mi pas përgatit nëse cilën epizod 3, kur jemi të filmi, atëherë ti e merë skenarin e shqyrton, e riletëzën disa herë, takosh me regjisorin, merë informata, hullum tënë, është shumë ndryshe se sa kur
bën serial, sen serial, e kap tekstin, e mëson tekstin edhe hajde. Po, është tuja se improvizim. E ki karakterin, po me gjitha to, serial është improvizim i aktorit. So aktorit është i mirë në improvizim, vihet në shprejhe aty. Për ato në Amerikë, shumica aktorve të serialit nuk janë aktor të filmit. Janë të ndonë, zakonisht troll janë ata aktorë që për një serialit famshëm vazhdojnë me lujtë filma, është një ditë e pashë e lexova dikon e vetmja për aktorëve, për shembull është Jennifer Aniston, e cila për serialit Friends, që ka zgjatë 10 vjetë, kam ri me vazhdu karrierën në saj si aktore filmike, ndërsa këta tjertë kanë tentu me bo disa seriale tjera, po me gjitha ta kanë me të mrena që ati shablonit të serialit Friends që s'kanë mujtë me dalë. Kështu që edhe të na është i njëti sistem, vetëm që të na normalisht nuk ka investimet në doja sa buen atje për një serial ose për një film. A me ndonë që i duhet të dohet Akademia e Arteve të aktrimit në disa kategori, si teatri, televizioni edhe filmi? Ndoshta televizioni po se di. S'kisha me thonë, sidomos teatri dhe filmi i duhet se cilit aktor, s'ka lidhje nëse të ne nuk ka mundësi të përcaktimit. Nëse unë e kisha dashur më përcaktu, në e herë isha të përcaktu definitivisht se aktor e filmit, po që fatkeqësisht, nëse flasim për filma që kom luajtur, janë dikon 15 ose 20 filma të shkurtë që ti kom bo, edhe janë diku 2-3 filma të gjatë, po edhe aty nuk kom qenë role kryesore. Kështu që me gjitha ta une nuk më i mu konsideru aktor e filmit, se une nuk kam asë një rol kryesor në film të gjatë. Të na nuk ka prodhim aqë të madhe, asë filmit, asë të atëri që mundo. Dush me qenë aktor i përgjithshëm, po. Prafërsisht e kuptova edhe dëshirën tënde që ti jesh aktore e filmit, në përgjithësi në Kosovë nuk prodhon 3-4 filma në vetë, gjatë mua heq, sidoqë që tjetë dëshiroj sukses, sidomos në udhëtimin që po shkoni, ty edhe gjithë ekipit, ju uroj sukses në atë prezentim që keni më bëu atje në Gjermani, edhe sonte poshtë në faqe. Faleminderit shumë Antigona, ishte kënaqësi me pi qajin me ty. Shpresoj që të takohemi herave tjera në premiera. Do të takohemi në parë tjetër në premiera, po thu, po insiston që më ofë. Po. Okej. Faleminderit për sa reprizë. Ju uroj punë të mbarë dhe ju uroj edhe jetë gjatë si televizion. Faleminderit shumë. First Chandler televizioni i artistave dhe ju kurdo që të keni, çka do që të keni për më thane keni deri në çil, jo vetëm ti, por të gjithë aktorët. Kjo ishte rubrika Çajit për sot, shihemi më vonë.